Një person nga qyteti I Klinës ka vdekur pasi u alivanos dhe u rrëzua në fush duke luajtur futbol. Burimet e Index Online bëjnë të ditur se bëhet fjalë për 19 vjeçarin Kadri Abazi nga Glareva e Klinës. Lajmin për vdekjen e tij e ka konfirmuar edhe policia e Kosovës. Është raportuar se viktima mashkull kosovar derisa kishte qenë duke luajtur futbol në fush sporti, ishte alivanos dhe rrëzuar në fush. Viktima me ndim të shpejtë është dërguar në ÇKMF dhe nga mjeku është konstatuar vdekja e viktimës. Në vendin e ngjarjes ka ndalë njësit relevante të policisë, është njoftuar prokurori e me urdrin e të cilit trupi I pajeti viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Rasti vazhdon të jetohet, thuhet në raportin e policisë.